Emocionet dhe atmosfera festive kanë shoqëruar këtë 7 mars në të gjitha shkollat, madje edhe në ato që ende nuk e kanë një godin të përshtatshme në fshatrat e largët. I kam blerë disa çokolata, lloje të ndryshme dhe i kam blerë gjithashtu dhe një karafil të bardhë. Kamera e Ora News e gjeti të papërgatitur këtë mësuese në Elbasan për t'i marrë emocionet e vërteta të një marrëdhënie të veçantë. Është mirë kur ato shprehin mirënjohjen e tyre për vitet e kaluara. Këta nxënës të klasës së parë në shkollën Andon Zoxha në Fier e rrethuan mësuesën e tyre me buqeta me lule dhe urime, ndërsa prisnin me radhë për qafimin e saj. Dëshiron që dhe ti kur të rritesh të bësh mësuese? Po. Por pavarësisht gëzimit që sjell kjo ditë, ndër vite shkëlqimi figurës së mësuesit është zbehur nga problematikat e sistemit arsimor, të herë pas here dhe ndërhyrjes së politikës. Ndaj mësuesit pensionist kërkojnë angazhim të përgjithshëm për t'i rikthyer shkëlqimin shkollës dhe mësuesit. Me gjithë përpjekjet që janë bërë, akoma nuk është arritur aty ku duhet të jetë vlerësimi material i punës pa lodhur që bëjnë mësuesit. Ndërsa kryetari i bashkisë Kavaj kishte vendosur që 7 marsin t'ia kushtonte figurës së Kol Xhumarit, patriotit që ia dedikoi jetën arsimit dhe që njihet si një ndër themeluesit e abetares së parë shqipe. Klasës eksperimentale të një